shfrytëzimet kur nuk thot vëllai. Kur nuk thot. Prandaj një herë një njeri ka qenë duke bëu tavaf. Në qafë, umre ka shku me bojën, haq, në umre. Edhe duke bëu tavaf i është smuth mija. Është habit më smijut dhe ka dalë për i qafës, me i hrama, e ka ndërbet tavafin, ka shku në spital. Kur ka shku atje, e ka kuptu së është me i hrama. Ta është telefoni, hovë gjithë me vetë. Dhe kërë është hovë që i hrama të vetët. Dhe një krim krejt pun, ta një kur smurë me boja, ta është hovë që kam një arsijot. I ka thonë hoqja, kush t'ka thonë me dalë? Kam kërkush. E pse po do të shkone për me të thirë? Pasi kërkush është që i kërkushit ka në zirë, që i kërkushit kërkë. Mas pari të kalon menë, begatia, shvizime, që fëmijo, e ki haru begatia, i konë, mësa fyrë të Allah, ti e konë të hullë balon gjelë e vala, në të vahë. Po e lenë Zotit, nga mas, kush ka thonë kështë me shkuatë? Ka rënë këto, nuk e punë para. Hesë muslimane e kuptojmë, se qëka të më thonë për një begatia falërimi ndë Allah, ta zogja? Për këtë arsye, kër të kuptojmë begatin e falërimit, me këtë rëndësi, të këtyre begative, të lëllëshme të shfrytëzimit, na e kuptojmë edhe njësën tjetër, vëllëzënia. Na e kuptojmë edhe njësën tjetër në njën e kësaj. E kuptojmë se po deshti Allahu Gjelle wa Ala, po deshti Allahu Azo Gjelle, na bën me falenderu, apo? Na bën me falenderu, edhe ata po më nalë t'i kur. Dikur sot, po me në nërë begatit, jo vëllaj, jo me të nërë begatit. E qka me në bu? Së nërë begatit heqë, ti që plenë marët atë, ti që të metët, që ka kikë, ti që të sërë. Qka bënë ti? Nuk i dorë gjemizme së nërë, nuk i dorë kryes obligime atë. Kur të haram nuk shkëm bërë? Pse duhet me të buhorë për me të prunë gjemi? Dhe njerës, kur të përshme ta, kur e kemi të më falë, Allah më diqë baba e parë që para një dy javë që të njëtë me njënin, për më ka dhëmë për një dhëmë dhërë dhërë të na, atje në Kosovë. Tha, Subhanallah, s'ka besu, a zëtë, as kur që heqë. E u dhe villa, kështë një falë 5 vakëtë. E tha, që shë bo, vëllaj, tha, kër i diqë nona, të vore aty, tha, ka diqka këta. Tu le zuhu, bo, mështë të ma, tha, pëse o dash me dek nona për më falë? Pse duhet me dek nona, me dek djali? Pse duhet me bon deshje, me hup dorën, tali, e, ka diqka. Pse kësët? A i ti ka dhonë këtu është nash, me falë ndërru, pse duhet me ti marë për me të prunë gjami? Pse? Nuk ka nevoj. Falëndëraje pa ti marë, që kur ti merë, ti kompenzarë. A ti që e merë me zarë, apo, kjo është sikur se ka dhoni Ibn Qayyim rahimullah, kjo është sikur se gëmari, i mshonë stupsë, s'ka që ka bërë, i ngën për i stupsës, ngën për i qefi. Andaj nuk duhet me stupsë, mu marë vesh atë. Duhet me ndodhë dikuj të qka, sikur se njoni më përëndim, i kishë ndru 4-5 sve, dhe së është bon për musliman. Ishë bon njerë budist, tani zdiqka is, tani shumë rrë, dhe së është bon musliman. Dhe kërë bona musliman, qatë natë e qida Korana. E të lezu, pritë që tash, e ka pritë tash të i donë, të lezu një jetë, njerë me vetu, bam bam, mire ki. Tani opet të lezu një jetë, opet me rani pikësi, do më qështu ka penu e. Leza, tha, për men, kur i thasë më dhëmë, e që e njëtë reketë. Që ka njësë këti të regjinë, duhet më orë diqka muqillë, qillë, me do një hajvanin madhë, me duhet më diqka me ndodhë, e, së tash me ka mira. Ska në ojë më dhëmë. Vetë begatia e limitive që ki që shqytëzën të këtë begati, atë argumenti mi aftushëm që duhet Allah me fajndëru, nuk duhet diqka ekstra. Mi aftë që kjo. I përnë se nuk e kupë të njëri, atër Allah o gjellë e ola, ta ka dhënë e udhëm tjetër, atër. Po mas ne nuk dit ajo udhë, atë qënë gjami, apo qënë dikun tjetër, atër. Do tjeni ka qënë dikun tjetër, fatë këtë sishtë. Pej që ki dik baba, kështë një që me pira ki jepër. Korë se kështë ingoj, qatë ditë smutë atë me po sabër mu. Nuk dit ma di kur desa bjen gjamia që në kapër. Mus e prit ashtë të prapër. A ne shikoni sa bukur Allah o gjellë e ola në fund të surës Bekara. Në fund të surës Bekara, Allahu Azza wa Jalla
qysh nga ka mësu dhe me elut Allahun ato gjë. Në fund të surës Bekar, qka thët Allahu Gjelle Vala? Ne e thujmë këtë shpesh, wa afu anna, wa gëfir lana, wa rhamna, ente me ulan. Wallahi, renditje më të mërkullushme nuk imun si me gjitha. Renditje më godit se për zemër s'kimun si me gjitha, po e kuptoha. E kuptoni që ka gjenë wa afu anna, wa gëfir lana, wa rhamna? Wa afu anna, na falë, wa gëfir lana, na falë, e opet na falë? Afu është me të falë. Edhe wa gëfir lana me të falë. Wa rhamna na mshira, që të dikun nga të falëna, tri erë falëna, pëse? A ka të qëka tjetër këto? Nga qëka ka këto, për me kuptu di ato të parën që është ma mire e parën. Wa afu anna, kur thush, i bjen, o Allah, si kurse këna thonë në dhëtit e fundë, o Allahume inne ke, afuvun, të hibbul afu e fafuan. O Allah, ti e afu, ti e falës, më falë mua, e dënë falën, më falë mua. Kjo afu, në gjuhën e rabi i bjen, aj që ta falë, po kras falës i fshin edhe i shlyn gjurëm që i kalon gjinahit ta. Tre përmen një shembull, me sigurisht dhe të ju prezent. Babe kishë pas një djallë, edhe djali shumë shjerë të bo. Sërë kështë e bo shjerë, babe kështë e ngull një gurë në dru. Apo, mi ka thu djali të vetë që së shjerë me ke bo disa e rritat. Kër u pjek djali ka pasër, ka më babë, a ka mundësi me shpërla vete, se shumë pas në pose, shumë gurë da, ko ka thush me ngull për mu. Dhe mirë dhe me babën, thë sërë të bëj keq, ka një gurë në zire. Në regull, sërë bëj mirë, po të më thonë. Edhe i djali, bo mirë, baba jek një gorë, bo mirë, jek një gorë, bo i zbojë shumë njëri mirë. Dhe se i kish largu, i kish shkje, jek gjitha gorët. Kej i kish kujtë. Atër i kishën babës, baba, a përshet që ju mbojë mirë? I tha baba, e vërtet djallem që gorët i kena nëzirë, po kanë me të vërimat, se njerë unë gullë kjo këta. Që su të falin njerës? Njerës të falin, të jekin gorët, po vrimat i dojnë gjithë, hep dhe kur të të nëzirët, sa i kur të sërë, po qëre, ki boj e dhe këta. Nërsa Allah u gjerë leo ala, kur të falë, të afshinë dhe vrimën, kur të nëzirës, thu se kur së shëmbun asë një gurës, që kështë apu? A e kuptove? Dali me së falës Allah u të dhe falës njerëzë. A ne kur të zhvafu anna, në fund të surës Bekare, kur të zhvafu anna, i bjen, o Allah, falëm falje që shlirë gjurë me asajnë asë. E më këfirë lëna që i bjetë është këtë. Edhe kjo i këfirë li, është fali. Kjo është fali të tërë. Va fanë e pomë që fali është. Va këfirë lëna qëfar fali është. Va këfirë lëna, o Allah, fali unë falje që se marim vesh njerës që këmë bënë. Ta është nëma për njerës atë. Sa i, ma më lobe me steje, jo më lëfjeme kur dalë, s'ka gjurë. I qëtë, lipë në Allah gjellë në ora, lip, faqe asë gjurë më s'kami, ta ka falë Allah Gjellera, që kjo va falëna, va këfir lëna, mësë jo mundësën njerëzë me marrë veshë që akumë për unë amësë. Mbulimi i gjunave që ne për Zotë Gjellera, që shka thonë djetarë të hershëm, me pas gjunajt erë, kur s'kish mujtë menet me një djetëm. Para më nësë, subhanë Allah, gjitho gjunajt që ti e bënë me pas ka një erë, kur s'kish mujtë menet nga një djetëm. Allah Gjellera jam lën edhe erën. Edhe jam lënë dhe ngjyrën, edhe jam lënë dhe këtë jam lënë gjellë vëra. Bën gjuna edhe vjen, edhe dogu si me konë me mirë jepës. Rahmeti Allahot ato gjellë, vëkë fyrë lënë. E warhamna, që i vjen? Ta shmati që na kesh li, edhe na kim lu, në të ardhë në runa më zbima për ato. Që kjo është warhamna. E anë të me ulana, që i vjen? Ti e miku i honë, në spresëm për ti e ndryshë pas që shtë me boti me ne ato. Në dy vene kërësurën në Koran ka oranë të Mëllana, surën Bekara edhe surën Tawbe. Në Bekara ka orë të këgjunahet, të këmbullimi i gjunaheve, dhe mundësia për me rrujtë, për në tërë më smera, më smera bo Allah u horë, ka orë të jemi i kujonë, e të s'na bënd të këtë mundim, edhe pësë në ki ndorë, enë të Mëllana, që tu ka orë të jemi i kujonë, dhe ka orë në Tawbe, kullen një si bëna, illa ma ketëb Allahu lëna, Huve me ulana, thuaj, nuk ka mundësit në godet, pas asaj që Allah e ka shkru, s'ka thonë alejna, këndër neve, ka thonë lena, në favor të neve,
nga sa jesh miku jonë, qka pratë për Zotin që ti adhuron me blokader për ty?